mund të jetë dhe mund mos jetë ajo zona, sepse ne jemi 8 ditë mbrapa ka filluar policia të merret me këtë punë. Më kupton? Pra ko ata kanë pas sa të duash. Pra un po them që kjo skenë duhet të ketë qenë kështu. Nga sa kemi të dhëna dhe nga sa po kuptojmë që janë përdorur njerëz të paguar, vrasës me pagesë apo rrëmbyes me pagesë, të cilët të bëjnë vetëm pjesën e parë të punës, ti marrin nga Saranda dhe ti çojnë diku në afërsi të Zarës, në një ambient të pabanuar, në një magazin, në një depo apo diun dhe u janë dorëzuar personave të tjerë. Se sa kanë mbetur ata gjallë? U janë dorëzuar personave që i donin. Se sa kanë mbetë gjallë? Se sa ditë? Se sa ne nuk dim. Ko kanë pasur sa të duash për t'i marrë aty, prej aty, për t'i futë në ca makina të tjera, edhe për t'i çuar edhe më larg se sa zona. Nuk e vendosim dot në këtë histori. Ajo që nuk është normale, të paktën vetëm për këto shpirtrat e këtyre familjarëve që po vuajnë, policia nuk duhet të ndërpres kërkimet e trupave. Por mund të kemi një apo dy grupe ndërtimin e padur, Ferdinand. Ç'do thotë kërkimi në drejtimin?